Bektaşi alulem biu, farçu çelet vet vetiu, pirinçar bektaş veliu, ipruñun te valeu. Bektaşi Ringritja ku ka rilindur. Në ndiqni, ditën e shtunë, datë 14 orë, ora 20:30, në RTS Gjirokastra. Ky cikël dokumentarësh vjen si projekt i fuqizimit të diversitetit dhe qëndrueshmërisë së medias vendore, financimi i Këshillit Britanik, në kuadër të programit Media for All.